Nëse për mene shejta, më kujtu se një libër shumë një libër, shejta do t'im para kiametit në gjennet. Kështu shumë dire, a më po djetarë këmë e kanë asim, këmë e thonë... Kanë komentu? Vetëm se shpirti pa trup, janë disa dhe shpende të kandile të ashe dhe të që ata se më tu bashmirë. Unë nuk përdi që ka adidhë që kanë minë në gjennet para se më bë kiameti. Nuk e di. Kur thamë nuk e di, nuk kupton se nuk e vërtet, unë nuk e di, tash, Allahle, duhet me shikua, me konfirmu shka e vërtet, a sa e vërtet, a këtë pjesën e dy tjetër, po, pra këta ka hadith, edhe hadithet njët njëra, se shehidat do t'jenë në mbërëncine zogjve mbrena, shpirtat e tyre. Por këta kanë arë hadithet shumë ta, se shpirtat e shehidit do t'losin, do t'lëvizin, do t'qarkullojnë, do t'knaqin, në mbrëmësinë e zogjve në gjenet. A pjesën e por nuk e di. Kam dëhon, asë që kam lexu, asë që kam dëgju, ndoshta mund të më konë e vërtet, po une nuk e di, Allah e di më smiti. Shehidi ka vlerat më nëjë vlezët e dasha, kërë kanë thanja Rasulullah, kërë ka përmenë Rasulullah, se shehidi ka këto të mira, i gëzën këto të mira, këto drejta, këto prestigje, këto ka thanë, që i ka të shumë, e rëfëla, pëse thot që i ka të shumë, thot, a nuk mi afton frigë atyve shpatave për atyve, a? Po frigë është e në luft, nuk është kollaj me dhe në shpirtin, që kjo nuk mi afton si kompenzim që alloj, mi adhon këtë këto drejtat, këtë këto gëzimet mëja, normal, njëri më varët se investon, a që dhe gëzon, kur ta abje shpirtin për me dhe në të uje, nuk ka dyshim se kemi pas knatësit, gjenetet më mëja, shejdi.